Një në çdo 5000 të transportit të udhëtarëve në linjet urbane apo interurbane në Shkodër është i paliçencuar. Këtë konfirmon edhe vetë shefi i kontrollit rrugor në drejtorinë e shërbimit të transportit rrugor në Shkodër, Elis Dani. Mbi 80% e mjedhëve të transportit të udhëtarëve janë që të pajisur me licencë dhe certifikatet të duhen e përkatëse. Me gjitha të, Dani thotë që kë numër mund të zvoglohet në ditët e aksioneve të policisë. Kjo është një indikacion dhe mund cilin nuk mund të ajabin sakë, sepse në momentin që ne ushtrojmë kontrolet periodike dhe të regullta dhe mund të vazhdushme, normalisht numëri i mjedhëve në mënyrë abuzive është paksohet. I pyetur se cili institucion i ka kompetencat e monitorimit e zbatimit të ligjit nga mjetet e transportit të udhëtarëve, Dani thotë se ky proces nuk mund të bëhet vetëm nga sektori i tij, sepse për këtë duhet një bashkëpunim mes institucioneve si me policinë e trafikut, domethënë çarkullimit, ashtu edhe me policinë bashkiake dhe edhe me hetimin ndatimor, pasi janë disa mjete të cilët kanë vend për ndëshkimet totale. Mëtej, Dani tregon edhe ndëshkimet që parashikon ligji për drejtuesit e mjeteve të transportit të udhëtarëve pa licencë, që janë kryesisht furgonat e linjave Shkodër-Tiranë, Shkodër-Velipoj, Shkodër-Koplik, por dhe linjet e tjera nga qyteti drejt fshatrave të rrethit Shkodër. Sipas Danit, sanksionet ligjore fillojnë me gjoba nga 5000 deri në 1 milion lekë të vjetra gjobë dhe shkojnë deri në heqjen e lejes së qarkullimit për një periudhë 3 mujore. Tjetra, dhe hiqet edhe leja e çarkullimit 1 deri në 3 muaj.